Ministri i Shëndetësisë Arben Vitia në konferencë për media njoftoi për gjendjen shëndetësore të infektuarve që po mjekohen në klinikën infektive. Informatat nga klinika infektive në qendrën klinike universitare të Kosovës janë se gjendja e të prekurve që po trajtohen aty e që janë gjithsej 13 akoma, është stabile dhe me përjashtim të njerit prej pacientve më të moshuarit, që kohë pas kohë po asistohet me oksigenoterapi, por jo në gjendje të rënd, pacientit e tjerë janë duke marrë një trajtim mjekësor mbështetës dhe janë në gjendje stabile. Si që jeni informuar, dy prej të hospitalizuarve, ditë më parë janë liruar në shtëpi në gjendje stabile dhe po qëndrojnë në vetë karantinë. Ministri Vitia vuri theksin të barnat me efekt pozitiv të pacientët e prekur me koronavirus në Kosovë dhe njoftoi se kanë siguruar edhe një aparat tjetër të analizave për COVID-19. Pasi si se mundje e re COVID-19, akoma nuk ka një protokol të trajtimit me antiviral, dje dhe sot kemi marur informacionet e para se disa nga antiviralet si Remdesivir dhe Favipiravir janë treguar të suksesshëm në trajtimin e të infektuarve. Me njëherë sot, janë kontaktuar kompanit produse, por edhe ambasada, si që është edhe e Japonis, dhe po shpresojmë që një kontingent i këtyre barnave ta marim në një kohë sa më të shpejt. Kemi siguruar edhe një aparat tjetër për realizimin e real-time PCR testeve, i cili pritet të vijet në funksion qysh ditën e nesërme. Ndërko, problem në situatën e krijuar nga pandemia e koronavirusit është kthimi i shtetasve të Kosovës që gjendën në vende të ndryshme të botës. Ministri i Infrastrukturës Lumir Abdigjiku bëri thirrje që të kthehen vetëm ata që kanë ndonjë urgjencë. Deri në këtë moment, janë evidentuar rreth 834 qytetarë tonë që duhen të kthehen në Kosovë. Ministria e Shëndetësisë, dhe kjo pjesë ka shumë rëndësi për informim për qytetarët që duhen të kthehen në Kosovë, ka shëndruar qendrën studentore në Prishtinë në qendër karantinimi. Se cili i kthyer në Kosovë, në formë të organizuar, do të vendoset në këtë qendër për 14 ditë. Dje kemi kthyer ekipin kombëtar të boksit, sot kemi kthyer 39 qytetarë nga Stambolli, nesër presim të kthejmë 180 qytetarë nga Gjermania. Në laboratorin e mikrobiologjisë molekulare në Institutin Kombëtar të Shëndetit Publik janë 1000 pajisje për testim për të dyshuarit me koronavirus, ndërsa së shpejti pritet të arrijnë edhe 7000 pajisje të tjera për testim të këtij virusi.